Përshëndetje, përshëndetje të shtrenjtët e mi. Mirë se erdhët në Golden Truth Tarot. Ju uroj të gjithëve një muaj sa më të mbarë. Dhe nëse vini për herë të parë në kanalin tim dhe nuk jeni abonuar akoma, ju lutem klikoni tek butoni subscribe, abonohuni, më ndihmoni vërtet shumë që të vazhdoj të përgatis këto video për ju. Ju falenderoj nga zemra për dashurinë dhe suportin tuaj, e vlerësoj pa mas. Dhe tani, le të fillojmë me parashikimin e muajit maj për shenjën e dashit. Në javën e parë, ju shikoj pak të shqetësuar në lidhje me financat, sepse situata ekonomike ju ka gjetur disi të papërgatitur. Rritja e çmimeve ju ka detyruar që të shpenzoni, ndoshta të huazoni para nëpërmjet kartave të kreditit, disa nga ju mund keni aplikuar edhe për një kredi personale, dhe kanë qenë në muajt më parshëm, keni marrë, dhe tani do duhet që t'i paguani, të filloni ato pagesat e kësteve, gjithçka tjetër. Dhe sidomos në javën e parë të maj do ndjeni të mbingarkuar, do thoni si do t'ja dal, sepse të ardhurat janë po një lloj, ndërkohë që çmimet vetëm sa do të vinë dhe do të rriten dhe kjo do t'ju shqetësoj. Plus mund të dëgjoni që do të ketë edhe shërbimet dhe produktet të caktuara mund të jenë të kufizuara, mund të mos gjenden, ndoshta në ato sasit mund të dëgjoni që ka ndërprerje të disa produkteve ose nuk furnizohen mjaftueshëm supermarketet në kohë, mund të ketë vonesa, pra do të shikoni në një shkallë edhe më të gjerë në aspektin ekonomik që do të ketë probleme, okay? Jo më kot kemi dhe simbolikën e grurit dhe produktet e përdiqme që janë të domosdoshme, që produktet e konsumit të përditshëm, të cilat mund të mos jenë në sasitë e mjaftueshme nëpër dyqane dhe nëpër supermarkete. Kjo do t'ju krijojë një sens stresi, pakënaqësie, shqetësimi se si do të vijë situata ekonomike në të ardhmen. Dhe ka ardhur vërtet momenti, sidomos për ata persona që kanë një stil jetese të caktuar, janë mësuar me atë stil jetese, ka ardhur momenti që të rishikoni gjërat me kujdes. Shërbime, produkte, blerje, shpenzime që janë të panevojshme, përpiquni që ti eliminoni dhe të menaxhoni sa më mirë buxhetin tuaj, të kurseni, të mblidhni sa më shumë edhe ta mbani këtë situatën e financave personale sa më shumë nën kontroll. Do t'ju thoja për çiftet sidomos, mund keni pak mosmarrveshje në çift me njëri tjetrin, që kush bën më shumë, kush po sjell para më shumë, kush po ndihmon më tepër familjen, jo unë punoj më shumë, jo unë sjell para më shumë. Këto do të jenë konflikte të cilat do të vinë edhe si pasojë e ngarkesës që do të keni. Okej, okay, kur ka shqetësime, mendohet vështirësi për të ardhmen, tendenca është edhe që e partnerëve ndonjëherë ti atë janë nxjerrin e natit personit tjetër. Prandaj përpiquni që të jeni sa më tolerant. Mund të dëgjoni dhe gjëra të natyrës që ti ri me mua vetëm se ke interes, je me mua sepse do të përfitosh për meje, sidomos personat të cilët sapo kanë filluar një njohje, mund të ketë akuzat të tila, mund të dëgjoni akuzat të tila që mund t'ju konsiderojnë si një person materialist ose një person që vetëm do të përfitoj, dhe kjo sigurisht do t'ju bëjë që mos të ndjeni mirë. Dhe shoh një sens pak najsie, sepse keni punuar, keni sakrifikuar shumë, disa nga ju mendoni që edhe mbas kaq vitesh punë, sakrifica, gjithçka tjetër prap, gjendeni në një situatë ku dhe ato nevojat bazë ose nevojat e përditshme keni të vështira që ti përmbushni ndaj vetes tuaj, dhe kjo do t'ju sjellë atë që çfarë kam bërë me jetën time, ndoshta s'kam bërë mjaftueshëm, ndoshta duhet kisha bërë diçka tjetër. Por merrni gjërat me qetësi, kjo do të jetë shumë e rëndësishme në këtë javë. Tash që tregoheni sa më praktik në menaxhimin e të ardhurave, në vendimet që merrni, mos u alarmoni. Gjërat mund të përmirësohen, por ka të bëjë shumë se si sa të qetë jeni edhe të filloni që në këtë moment mos ta teproni, sepse na mund të zgjidhni një problem këtë muaj, por muajin tjetër do duhet prapë që ta ktheni atë borxh që keni marrë, dhe këtë sidomos pjesën e marrjes së borxheve duhet ta mbani sa më shumë në kontroll që të jetë e mundur. Në javën e dytë shikoj me katrën që do të keni një
një sens mërzie, distancimi edhe nga të tjerët, sepse për disa kjo mund vi, sepse nuk do keni ndoshta edhe mundësitë financiare për të ndjekur shoqërinë ose personat e tjerë dhe për dalë ai sa të keni pasur mundësi më përpara, por shoh një sens pesimizmi në vijat përgjithshme që nuk jeni të kënaqur me vendin ku jeni, nuk jeni të kënaqur me punën që keni, me raportin në çift, një sens pakënaqësie totale dhe gjithkohës krahasoni veten situatën tuaj me persona të tjerë, me njerëz të tjerë, me persona që shikoni nga jashtë, disa nga ju, sidomos ata që janë edhe më të rinë moshë, mund të bëjnë këtë krahasim ndërmjet situatës së tyre dhe personave të tjerë që mund shohin në rrjetet sociale. Ajo që quhet në anglisht the grass is not always greener on the other side, pra gjërat duket bari më i gjelbër në anën tjetër, në oborin e fqinjve tan, por ndoshta nuk është ashtu. Nëse e merrni këtë si periudhë, okay, nuk keni mundësi, nuk doni të shpenzoni, se në fund fundit po të dalësh, po t'jeni aktiv dhe duhet pa tjetër të shpenzoni para. Në qose e përdorni në mënyrë produktive, kjo mund t'jetë një periudhë shumë e mirë, që do të thotë që tek ambienti shtëpisë nuk ju pëlqen diçka, ndryshojeni, organizojeni me ato mundësi që keni, me ato mobilje që keni, me ato të ardhurat që keni, ndryshoni pozicionin, merrni diçka, ndonjëherë edhe të bësh një ndryshim të vogël, ndikon në mënyrë pozitive, një arredim të vogël që nuk kushton shumë, apo thjesht lëvizja mobiljeve, apo thjesht edhe organizimi me ato gjëra që ke, thjesht janë më të rregullta, më të pastra, të bën që të ndihmon që ti shikosh gjërat më pozitivisht. Pra, nëse e shfrytëzoni për të bërë diçka të mirë, diçka produktive, do të jetë një kohë e mirë në javën e dytë. Nëse fokusoheni vetëm tek jam mërzitur, pse unë se kam këtë, pse të tjerët kanë, pse të tjerëve ju ecin gjërat, mua nuk më ecin, atëherë nuk do t'ju ndihmoj, sikur do të afroni më shumë stres edhe mërzi drejt vetes tuaj. Ju shikoj pak për çiftet që mund të ndjeni sikur nuk keni shumë mundësi në aspektin shoqëror, sikur raportin në të cilën ndodheni ju ka kufizuar. Okay, nuk ju krijon atë lirin për të dalur edhe për të qenë aq të pavarur edhe për të pasur atë në aspektin shoqëror, nuk e keni më atë lirin që keni pasur më përpara. Okay. Prandaj mendojeni gjërat në këtë sens që atë kohë që doni të shpenzoni me shoqërinë, ndoshta mund ta shpenzoni me personin që keni në krah, nëse do ta mendoni si shokun ose shoqen tuaj, dhe atë kohë mund ta shpenzoni me njëri tjetrin në formë pozitive. Okay, pra në vend që të fokusoheni pse ky person nuk më lejon që të dal, më kufizon, nuk më jep mundësinë, nuk kam shoqëri, nuk rri dot me shoqërinë time, duhet i jap llogari për çdo gjë. Në vend që të fokusoheni te kjo pjesë, ndoshta do të ishte më mirë të fokusoheni tek fakti që okay, ky është njeriu që unë e dua, personi që kam në krah, pse mos të dalim bashkë, pse mos ta shijojmë kohën bashkë, pse mos të jemi sa më afër me njëri tjetrin, sepse çdo gjë është sakrificë. Asnjëherë nuk e gjejnë atë vijën e mesme kur janë single, që janë vetëm edhe dalin edhe janë gjithkohës me shoqërinë, kur janë ankohen edhe duan dashurinë, ndërkohë gjejnë dashurinë, thonë s'kemi mundësi dalin me shoqërinë. Dhe nëse ju ka ndodhur kjo gjë, atëherë problemi nuk është tek situata, problemi është tek këndvështrimi. Që gjithmonë kur ke diçka, ti fokusohesh tek gjëja tjetër që nuk e ke. Dhe për sa kohë që mendon ashtu, do të jetë e vështirë që ti jesh edhe të ndihesh i lumtur, e lumtur me veten tënde dhe plotësuar në jetën tënde. Prandaj ndryshoni këndvështrimin, kjo do të jetë shumë e rëndësishme. Gjithashtu për beqarët, shoh që është një person afër jush i cili ka një simpati shumë të fortë për ju, një person që vërtet ka një dashuri të sinqertë, por që ju nuk e shikoni, jeni shumë të fokusuar tek një situatë në të shkuarën, diçka që ka ndodhur më përpara, një ish i juaj, nuk e keni mendjen të shikoni se kush ju pëlqen apo kush është afër jush. Prandaj thash këndvështrimi, ndryshimi i këndvështrimit do të jetë çelësi i javës së dytë të majit.
Kurse në javën e tretë jemi shumë bukur me letrën e forcës. Një javë ku vërtet duhet që ta shkundni veten, le të themi, dhe të ngriheni në këmbë, edhe të dilni nga kjo mërzia, nga kjo situata pesimiste e këtyre dy javëve të para të këtij muaji. Merreni forcat, okay? Forca gjithmonë strength ka të bëjë shumë me kontrollin e emocioneve, kontrollin e mendimeve tona, kontrollin e gjithçka që ne na ndodh. Do t'ju rekomandoja që të bënit një eksperiment të vogël, se kjo është diçka që e kam praktikuar edhe unë vetë dhe ka funksionuar për mua, ndoshta mund funksionojë edhe për ju. Do t'ju tregoj edhe një histori shumë të shkurtër. Unë kam pak problem mëngjesin, të them të vërtetën, të zgjohem herët sepse zakonisht flej 5 ose 6 orë dhe zgjohem shumë herë se përgatis fëmijët për shkollë e gjithçka tjetër, dhe në mëngjes zakonisht jam për gjumësht, nuk jam në atë formën time më maksimale, vibered up, sa bëj kafen, jam pak grumpy, që i thonë në anglisht, pak e vrentur. Dhe disa ditë vendosa që në mëngjes ti them vetes, edhe po e thoja me zë të lartë gjatë ditës, sot do kemi ditë mirë, sot do jetë një ditë e mrekullueshme, sot do ja kaloj shumë mirë, sot do jem plot me energji, sot do jem shumë e motivuar, sot do jem shumë produktive, jam e lumtur që u zgjova sot në mëngjes. Domethënë po thoja me zë të lartë këto që quhen afirmime ose gjëra pozitive për ta motivuar veten. Dhe vërtet që nuk e bëj, se ndonjëherë nuk jam në humor, nuk jam edhe në humor për ta motivuar vetëm, mund të jem shumë përgjumësh, por përpiqem që sa më shumë ta bëj këtë si ritual, dhe tek mua ka funksionuar, uroj që të funksionoj edhe tek ju kjo gjë, që ta thoni me zë të lartë që sot do jetë një ditë shumë e mirë, sot do jetë një ditë fantastike, sot do ja kaloj shumë mirë, sot nuk do lejoj asnjë person të më mërzis për asnjë gjë. Sot do jap maksimumin tim, sot do realizoj shumë gjëra që kam për të bërë. Dhe duke folur, duke i thënë të gjitha këto që në momentin e parë ju ndihmon vërtet që të krijoni atë, si është ajo shpreha që themi ne, që dita duket që në mëngjes, që kur del dielli, që në fillim të saj. Dhe letra e forcës më jep këtë energjin për ta marrë situatën në kontroll. Okay? Pra jo të lejojmë që në mëngjes të shkoj dita ashtu si që do shkoj dhe të rjedhin gjërat ashtu si që do të rjedhin, po të marim ne situatën në kontrol dhe themi jo, unë vendos që sot unë do kem një ditë shumë të mirë, unë sot do kem një ditë fantastike, një ditë shumë produktive dhe një ditë me lumturi. Kjo është dëshira ime, kjo është ajo gjëja që unë duat të manifestoj në realitetin tim. Pra të merni kontrolin e emocioneve dhe të ndjenjave tuaja. Okay? Dominimi, pra në këtë rast edhe simbolika e personit në kali përfaqëson mendjen tonë, atë higher self, pra pjesën më të zhvilluar të mendjes tonë, pjesën më të zhvilluar të shpirtit tonë, dhe simbolika e derit të egër, pastaj që përfaqëson atë pjesën e instikteve të impulseve kafshërore që i dominojmë, i zbusim, i ulim pjesën e negativitetit dhe fokusohemi tek lejojmë anën pozitive që të dominoj. Sepse shikoni se sa shumë ndryshon energjia. Filloni në javën e tretë e deri në javën e fundit kemi dyshin e monetave, që këtu e gjithë situata komplet kthehet. Këtu jeni shumë të shkathët, jeni shumë të fokusuar tek puna, tek menaxhimi i të gjithë situatave, edhe ato paknajësit për personat që janë në çift, edhe ato paknajësit i keni sheshuar, sepse po përpiqeni që të menaxhoni gjithçka, të menaxhoni familjen, detyrimet që keni në shtëpi, të menaxhoni punën tuaj, sepse thjesht edhe mbajtja e një familje të shëndosh, mbajtja e një ambienti familjar, e një shtëpie të rregullt, e gjithçka tjetër është punë më vetë, është si të kesh dy punë me orar të plot. Dhe do arrini të krijoni një balancë shumë të mirë. Okay, ndërmjet do ndjeni krenar edhe me veten tuaj, do thoni sot arrita që edhe të bëj punë të shtëpisë, edhe të mbaroj punën, edhe të bëj këtë atë, edhe të bëj gjithçka tjetër, dhe do ndjeni shumë të plotësuar me veten.
si për meshkujt, për femrat, në qëse nuk bëni punë shtëpijake, nuk ka rëndësi, mund bëni gjërat të tjera të cilat lidhen me shtëpin, me makinën, me kujdesit për fëmijët e gjërat të tjera që keni për të bërë, që do t'i përmbushni edhe do arrini t'i menaxhoni gjërat shumë mirë. Edhe në pjesën e financave, do të filloni që të paguaj pak këtu, atje, du me thënë gjërat t'i shikoni më me kujdes dhe të kuptoni që okej, vërtet mund të ketë rritje në e çmimeve, por ju prap do të arrini t'a menaxhoni këtë situatë, duke bërë disa sakrificët vogla, duke eliminuar disa shpenzime që janë ndoshta të panevojshme, do t'ju ndihmoj shumë kjo pjesë. Okej, pra ju shikoj që do ta merrni veten deri në javën e fundit, do të tregoheni shumë herë më të shkaftët, shumë herë më të qartë me gjërat që doni. Edhe në fakt një nga aftësitë më të mira që keni, një nga vetit më të mira që keni, desh është fakti që nuk jeni nga ata persona që të rini të mërziteni shumë, ose mund të keni një ditë, dy, një javë, si çdo në fundit jemi njerëz, është më se normale, por nuk jeni natyra qaramane, le të themi, jeni persona me iniciativë, me vullnet, ngriheni në këmbë, më jepni drejtim gjërave, luftoni dhe këto janë karakteristika shumë të mira që do t'ju ju kanë ndihmuar dhe do t'ju ndihmojnë edhe shumë në të ardhmen. Okej, jeni ato luftarakët e zodiakut. Dhe nga orakulli i hënës, mesazhi është waxing more, the energy is gaining momentum. Dhe kjo është faza e hënës, kur direkt mbas hënës së re, kur fillon dal nga dalë dhe mbushet, dere sa të kryohet hëna e plot. Prandaj, vërtet jeni në këtë fazë që ndoshta mund të ndjeni këtë shqetësimin në aspektin ekonomik, por jemi thjesht në fillim. Okay, jemi thjesht në një fazë fillimi, sepse dhe në vitet e ardhshme, 2023, 2024, deri dhe në 2025, do të vazhdojmë të dëgjojmë shqetësime që kanë të bëjnë me ekonominë, përsa i përket ndryshime në botë, ndryshime në politikat ekonomike, shumë gjëra do të ndryshojnë në vitet e ardhshme. Prandaj situata ndoshta sa kanë filluar të ndryshojnë gjëra, se do të ndryshojnë edhe më tej. Prandaj duhet t'i jepni forca vetes, ky nuk është momenti për t'u dorëzuar apo për t'u mërzitur apo për të kaluar në pesimizëm. Ky është momenti për të është si ajo pjesa e parë, si pjesa e parantezës që duhet përgatiteni për atë çfarë do të vi ose për atë çfarë mund të vi. Okej, filloni përgatitjet e nevojshme. Dhe nga orakulli i gurve ose i kristaleve, për ju kemi Golden Healer, që do të jetë një kristal fantastik, është ky kristali që kam këtu. Është në ngjyrë, është në kuarcin, në familjen e kuarcit, në ngjyrë duket pak si në portokallis, pse është një ngjyrë goxha e fortë, si kristal, dhe është një nga ato që quhen mjeshtrat e kristaleve, një gur i jashtëzakonshëm, sepse tërheq të ndihmon të lidhesh me energjinë me energjinë e diellit, me energjinë e bollokut, për të tërhequr më tepër mirësinë jetën tënde, para, sukses, sepse lidhet me solar chakra, me chakrën që ndodhet në qendrën e barkut, aty chakra që lidhet me ambicjet tona, me suksesin, me vullnetin, me atë aftësitë e leadershipit, ndihmon shumë për të na, prandaj quhet edhe Golden Healer, për të na qetësuar, për të na hapur ato bllokimet që mund të kemi nga ana energjetike, gjithçka që nuk na lejon që të arrijmë atë potencialin ton maksimal, të meditosh me këtë kristal, me këtë gur, ta mbash me vete, është ndihmon shumë pozitivisht për të realizuar ato synime, ato gjëra që ne duam. Dhe diçka tjetër që dua të theksoj miq. Energjia e kristaleve, çfarë do të thotë të përdorësh një kristal? Do të thotë që ky sigur ka një frekuencë të caktuar. Kur ti e merr afër vetes, ti këtë frekuencë e merr tek vetja jote dhe e rrit frekuencën tënde. Është si një amplifikator, le të them, nuk e di nëse është fjala e dur në shqip, për ta shtuar energjinë tënde. Ama një lloj
në qo se ju e merni, e mbani sigur me vete, po ndërko keni mendime negative, jeni pesimist, nuk motivojeni, nuk e nxisni veten, nuk është se do të funksionoj. Është një lloj si të marrë, është një mjekim për të kontrolluar pjesën e sheqerit, për shembull në gjak, për ta mbajtur në kontroll, edhe nga ana tjetër të konsumosh 2-3 copa baklava, nuk funksionon, sa do që të marrësh mjekimin, në që ose nuk e shoqëron, prap me një sjellje të caktuar, me një veprim të caktuar, nuk vendos që okay, unë po e përdor këtë gur, po unë do t'i jap edhe vetes, edhe do t'a nxis, do t'a motivoj edhe veten, thjesht mbajturi të gurit nuk mjafton. Okay, kjo është një mjet, le të themi që duhet të dish se si ta përdorësh. Duhet të dish se për çfarë vlere ka, dhe prandaj them që është mirë të përdoret në meditim që fokusoheni tek çakra e solar chakra që ndodhet tek qendra e barkut për të aktivizuar këtë pjesë, dhe sidomos kur ke për të bërë takime të rëndësishme, takime pune, gjithçka që lidhet intervista pune, shumë mirë që ta mbash me vete golden healer ose kur ke për të formosur diçka që ka të bëjë me financat, me të ardhurat, ta mbash me vete dhe të nisësh me atë besimin që gjërat do të shkojnë pozitivisht për ty, që do të hapet rruga, do të hapet mbarësia, do të hapet gjithçka dhe ti do marrësh atë që meriton dhe atë çfarë ti kërkon. Okay, golden healer. Nëse nuk keni mundësi që ta gjeni, është pak më i rrallë, sigurt do t'ju rekomandoja citrinën për ta zëvendësuar. Kurse nga orakulli i kafshëve, mesazhi për ju është Snow Leopard. Take some time out of your usual life and spend it in solitude. Okay, pra leopardi i dëborës, merrni pak kohë jashtë nga rutina, nga monotonia juaj, nga jeta juaj në e përditshme që keni pasur më përpara dhe shpenzojeni në vetmi. Ajo kohë që ju thash në javën e dytë, okay, në javën e dytë shumë e rëndësishme. Nëse përdor kohën që ti ke vetëm për të menaxhuar jetën tënde dhe për t'i dhënë drejtim gjërave të tua, është shumë pozitive, se ndonjëherë kur je gjithë kohës me shoqëri, me njerëz, me të tjerë, edhe shumë nga kjo kohë harxhohet duke folur, duke përsëritur, duke diskutuar ndoshta të njëjtat gjërat dhe nuk ka ndryshime. Okej, nuk merrni kohën për të bërë ato ndryshime që vërtet do t'ju ndihmonin ju. Në disa raste duhet të më shumë të veprosh se sa të flasësh e të diskutosh shumë gjëra, të qëndruarit, të biseduarit dhe të ankuarit që s'kemi këtë, pa qenë aktiv për ta ndryshuar situatën, nuk sjell rezultat. Prandaj ju thash që merrni kohën për të menduar si mund ta me aq mundësi sa keni, si mund ta ndryshoni situatën, qoftë ambientin në shtëpi, qoftë pjesën e përditshmërisë tuaj, qoftë menaxhimin e financave tuaja, për të ulur edhe për të bërë disa llogari për të ardhmen tuaj edhe kush janë gjërat më të mira që mund të bëni, sepse jemi, ju thash, në një fazë fillimi, 2022 është introduction, është hyrja e këtyre gjërave. Kemi parë që nga 2020 e këtej, çdo vit ka diçka që shfaqet, diçka tjetër dhe nuk jemi akoma, nëse prisnin që gjërat komplet të largohen edhe të ndryshojnë, do të jetë e vështirë. Jemi futur në një kohë që rrota po lëviz edhe do vazhdoj të lëviz. Okay, kështu që përgatituni dhe ju vetë ecni me ritmin e kohës dhe me atë që koha do të sjell. Okay, miq. Kjo është gjithçka të shtrenjtët e mi, kjo është gjithçka që shikoj për ju. Ju falenderoj shumë nga zemra që më ndoqët. Ju uroj gjithë mirat, uroj që t'ju kenë ndihmuar këto mesazhe. Nëse të pëlqeu ky lexim, të lutem shpëndaje edhe me persona të tjerë, më lini një like dhe një koment. Të falenderoj dhe bashkë të dëgjohemi në video të radhës. Mirupafshim.